Të gjithë nxënësit që duan të përfitojnë nga bursat sociale, janë publikuar të dhënat që duhen për përmbushjen e kritereve. Certifikata personale, familjare, vërtetim nga shkolla për frekuentim të rregullt të saj, regjistrimi për në konvikte, vërtetim të ardhurash për çdo pjesar të familjes, si dhe një vërtetim që nuk keni në pronësi një biznes. Të gjitha këto përmeren përmes portalit Yllbenja. Përfitues janë dhe nxënësit me statusin e hetimit, si dhe ata që kanë humbur kujdesarinë prindërore me vendim gjykate. Gjithashtu në bursat sociale, përfshihen nxënësit, të cilët gëzojnë statusin ligjor të invalidit, paraplegjik dhe tetraplegjik, si dhe nxënësit me aftësi të kufizuar, të vërtetuar nga Komisioni Mjeku Ligjor, si dhe ata fëmijë që nuk dëgjojnë dhe nuk të shikojnë. Nxënësit të identifikuar si viktime të trafikut të qenieve njerëzore dhe që kanë humbur kujdesin prindëror. Përfitues janë dhe nxënësit fëmijë, punonjës të policisë së shtetit, të gardës së Republikës, të shërbimit të kontrollit të brendshëm, të policisë së mbrojtjes nga zjarrit dhe shpëtimit, të forcave të armatosura, shërbimit informativ shtetëror dhe të policisë së burgjeve, që kanë humbur jetën në kryet të detyrës. Përfitues të listës janë dhe nxënësit që kanë humbur njërin prind. Dokumentat duhet të dorëzohen deri në datë 28/9/2023.